sjelli një foto tjetër të Mimit adoleshente. Një foto tjetër, nuk e di saktësisht sa vjeç ndoshta ka qenë aty Mimi adoleshente, ja tek kemi. Mimi ti e kjo e majta sapo. Po po, sa i tjetri është shok klase. Po, se nga kafeja po e dalloj atë. Jam më 16 vjeç, në qovë që s'ka boj, në atë ko... Me shalin e pandashëm të të gjithë... Të aksioneve, nuk kam sulmuset atje, po një 3-4 i kam marë, atë ndërtonim, na quan, këtu jemi në gjimna, unë kam për gjimnazin Sami Frashe, në Tiran, këtu jam me shokun tim të bangës, Malforin, edhe kemi ndërtuar një copë hekurudhë në kalmet të Lezhës. Ndërtonim tombino, shtronim trase, kemi shtruar hekurudhën, zbrisnim thaset 50 kile të qimentos nga kamioni, kemi bërë gjitha këto. Dhe ishim dhe edhe të kënaqur, sepse rrinim një muaj larg shtëpis, dhe në atë kohë ishte gjë e madhe, 16-17 vjeç të rrije larg shtëpis, ishte fitore. Po, nuk ishte asnjë shans tjetër të përjetoje. Që të mund të largoje, që të mund të ishte larg shtëpis. Po. Dhe atjetër është një, shiko, aksionet, zboret dhe çdo gjë që ishte, që kishte një presion të caktuar në fakt të formonte në karakter. Të paktën për ne, të bërit punës vullnetare, të bërë një punë e cila nuk të kthehej mbrapsht si shpërblim, ti thjesht e bëje sepse kështu ishe edukuar, kryon një njeri, në ende sot, unë nuk besoj që brezi im e ka problem, ti thuat, hajde tani, nisunit, ku di unë, të bëjmë një gjë së bashku, e bën, e ka akoma këtë ritual në backgroundin e vetë. Brezat e më teshëm janë më individualist, nuk po them që janë sotëm, e brezat e sotëm janë më egocentrik, më individualist, më egoist. Edhe prandaj këshillohet shumë pikërisht puna vullnetare tani. Patjetër, nuk them që brezi ynë, brezat tan kanë qenë më të mirë dhe këta të sotëm jo, por jo, por kanë qenë dy qasje të ndryshme.